Mes ditën e sotme, këshilli bashkiak Durrës ka zhvilluar një mbledhje jashtëradhe nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rindin e ditës ishin përcaktuar 7 projektvendime ku mbizotëronin problematikat e krijuara si pasojë tërmetit të fundëntorit 2019. Këshilltarët e pranishëm në mbledhje dhanë dakordsinë për të gjitha pikat e planifikuara. 7 projektvendime të miratuar gjatë mbledhjes së sotme janë: 1. Lista e familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi kushtëzuar për bllok ndihmën ekonomike deri 6% dhe fondi nga të ardhurat e bashkisë për muajin mars. 2. Ndryshimi I vendimit këshillit bashkiak nr. 55 datë 26/6/2020, nr. 64 datë 7/7/2020, nr. 70 datë 27/2020, nr. 81 datë 10/8/2020, përsa I përket ndryshimit të listave emrore të familjeve përfituese të grantit për rikonstruksionin e banesave të dëmtuara si pasojë dëmeve të shkaktuara nga tërmeti I 26 nëntorit 2019, për shkak të ndryshimit të kategorisë së dëmit të shkaktuar. 3. Lista e përfituesve nga programi I rindërtimit në njësitë administrative numër 2, 4, 5, 6, Rashbull, Suk, Skatundi I Ri, Ishëm, Manës, që do të përfitojnë nga programi I procesit të rindërtimit për banesat individuale të dëmtuara nga tërmeti. 4. Lista e 4 e 44 subjekteve përfitues, të cilët do të përfitojnë masën e grantit të rindërtimit të banesave individuale të dëmtuara nga tërmeti sipas projektit model. 5. Lista e familjeve përfituese të subvencionimit të qiras të mbetura të pastreja si pasojë shëmbjes së banesave të tyre në zbatim të projektit të rindërtimit sheshi 2, zona 4, Durrës, Spital. 6. Dhënia e ndihmës financiare sipas listës së 11 me subjektet përfitues të programit të grantit për rikonstruksionin e banesave të dëmtuara si pasojë e dëmit të shkaktuar nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Dhe 7. Ndryshimi I vendimit të këshillit bashkiak nr. 55 datë 26/6/2020. Numër 64 datë 7/7/2020, numër 70 datë 27/2020, numër 81 datë 10/8/2020, vendimi I Këshillit Bashkiak numër 100 datë 39/2020, vendimi I Këshillit Bashkiak numër 129 datë 24/12/2020, vendimi I Këshillit Bashkiak numër 15 datë 22/2/2021, si dhe vendimi I Këshillit Bashkiak numër 11 datë 4/2/2021, përsa I përket ndryshimit të listave emrore të familjeve përfituese të grantit të rikonstruksionit për banesat e dëmtuara si pasojë dëmeve të shkaktuar nga tërmeti I fundëntorit 2019 për shkak të ndryshimit të kategorisë së dëmit të shkaktuar.